tani përqëndrohemi pak tek biseda fillestare shumë e rëndësishme që vjen në Lindon, pikërisht kam mbritur në studio miku ynë Klevis Thomaj, mjek ORL. Mirë se erdhe Klevis. Kënaqësi që të kam në studio, për të këshilluar, ndoshta hera herës kemi sjell diskutime që në fakt janë të dëgjuara, por besoj gjithmonë kanë nevojë për një informacion të detajuar. Për shembull, jam shumë e bindur që personat që na ndjekin kanë nga ata që nuk e kanë dëgjuar kur problemin dhe ndodhit me trupat e huaj apo jo, në trupin ton, të cilat kthehen në një problem fatal, qoftë për fëmijët, por edhe për të rriturit. Çfarë janë këto trupa të huaj dhe cilat situata na i sjellin në organizmin ton për të sjellur këtë dëm? Stela, the shumë drejt, ata që sa kanë dëgjuar asnjëherë nuk, domethënë, e nënvlerësojnë. Por në vlerësimi është një pjesë e problemit dhe pjesa tjetër është që edhe kur ndodh, duke mos e dëgjuar asnjëherë s'din çfarë bëjnë. Kështu që është situatë e panjohur. Është situatë e panjohur, shumë traumatike, me shumë gjak nxehtësi të përfshirë brenda, që nga njëherë mund të bëjë shumë më shumë dëm se sa mirë. Trupat e huaj janë, është i trupi huaj, diçka që nuk i takon të jetë aty ku është, që mund të jetë e ambientit, pra një lodër, një ushqim, një farë, një send prej ndodhur diku në ambient, ose vetë organizmit, për shembull, po themi një dhëmb që nuk është në dhëmb, po ka një protezë, ose diçka tjetër. Duket e çuditshme, domethënë, se si mund të përfundoj në organizmin tonë, por ja që doll. Ti ke patur raste pafund apo jo? Shumë shpesh, po. Ndodhin, po themi minimalisht mund të jenë 300 raste në vit, minimalisht. Janë dhe më shumë, po them 300 raste që ose edhe më shumë që kërkojnë kujdes mjekësor. Jo gjithë raste, në shumicën e rasteve pra gjysma, po themi zbresin vet, sepse mund të jetë një karamele që i ka ngel, e ka gëlltitur fëmia dhe i ka ngelur në ezofag, mund të jetë një copë mishi e madhe që gjithashtu një i moshuar që nuk ka dhëmbë, ka gëlltitur dhe i ka ngelur në ezofag, ndonjë frut që janë edhe këto të shpeshta. Dhe tek fëmijët që është pjesa më e rrezikshme dhe pjesa më e shpesht, janë shumica janë lodra, fara që ngelin në hund. Lodra të vogla, lodra të vogla sigurisht. Fëmijët e vegjël që duhet patur shumë kujdes. Që ngelin në hund, që ngelin në fyt dhe që është gjithë që ngelin dhe në mushkëri. Përveç se ezofagut. Po, pra se është një proces më vetë, po, kalimi i tyre, varet pra, ku mbetet. Pra dy janë rrugët. Rrugët janë që, domethënë, rruga respiratore, që i bie goja hunda, laringu, bronket dhe trakea dhe mushkëria dhe rruga digestive, që janë që po goja, sigurisht, dhe pas ezofagu. Gypi ku kalon ushqimi deri në stomak. Janë situata dramatike që sigurisht që se ndihmojnë as pacientin, pra as të sëmurin, as familjarin, as neve. Neve gjithmonë kur vjen kur ndodh një situatë e tillë dhe paraqiten në spital, neve gjëja më e rëndësishme që na ndihmon diagnozën tonë është pyetja e familjarëve ose e pacientit vet. Shumica e pacientëve japin informacion të gabuar. Japin informacion sepse nuk e kanë patur, domethënë, neve pyesim unzi, nuk unzi fëmia, sa ka ngeli pa frym, ka patur koll më përpara, s'ka patur koll, por për shkak të situatës alarmante, nuk i kanë vënë re. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht. Dhe sigurisht që kjo s'ndihmon, kjo e vështirëson shumë diagnozën, sepse nga njerë me të pytur, jo nga njerë, po 90% diagnozave vjen me anamnezën, pra me marjen e informacionit nga pacientët ose familjarët. Dhe qartë. Përsa i përket, sepse ka një anamnezë shumë qartë. Sigurisht që duke po i ndajmë në dy hapësira, ajo që është trupat e huaja në rrugët digestive, pra që është ezofag, që janë kryesisht ushqimore, tek fëmijët me shpesht është monedha, pra unë kam parë disa monedha që nuk besoj se do i kisha parë, që kam nxjerrë nga fëmijët, po, domethënë, po flasim sepse i lihen fëmijëve për të monedha luajtur. Ndor. Dhe ka pas fëmijë që kanë pasur 3 moneda që i kanë ngëlltitur. Domethënë dhe kemi vënë rre vetëm kur kanë dalë sa grafia nuk ta jep projeksionin e tillë që ti. Vetëm kur arrintin të nxjerrësh në organizme. 2-3. Edhe ky është proces më vete, domethënë të nxjerrësh atilla trupa në organizme. Po, sigurisht, ajo është histori tjetër pastaj. Histori më vete, po le të shpërndajmë këtë informacion se çfarë mund të përfshihet në organizmin e fëmijëve tuaj. Lodra sigurisht. Varse, sepse janë disa njerëz që kanë zakon që varse ti mbajnë gojë dhe ajo kputet. Pjesë të stilulapsave, pra ato që mbahen në gojë. Pa. Pjesë të stilulapsave dhe sigurisht ushqimet.
Se fëmija duke... Edhe ushimet janë, po ka ishte dëmshme? Ushimet e buta nuk janë të dëmshme. Sigurisht, për ato në masa të më dha që... Në qëfë se do logarisim të fëmijet që farë është dëmshme, e njësi me gjirat e dhe më thënë shpuse, se që janë pineskat, që fëmija mu të mbaj goj dhe e gëltit pa dashje, e qonë në rrugën e ushimit, se më shkëdhe në rrugën e frimaris, e qonë në rrugën e ushimit, pineska është rezikshme se ngullet shumë kolaj, dhe po shpua e zofagu është situat me vdekshmëri shumë të lartë. Dy janë baterit, baterit e lodrave, sigurisht që marrin fëmijë dhe i fusin goj, janë super të dëmshme, dhe bateria ka një ko, diku të 6 orëshi, maksimum 24 orë për ta qarë e zofagun me kimikate që ka bërta me acidet. Pikërish, pra, është dopje e dëmshme. Po, shumë e dëmshme. Ka, do me thënë, ka i... Këtu duhet veproni edhe më shpejti në rrasë. Ne veproni gjithë se si shpejti. Po, në bateria jemi, do me thënë, vrapë. Sepse mund të ashpoj e zofagun dhe fëmija nuk mbjeton. Pas e sidomos me ato kimikate që pas e hynë në organizëm. Që kujdes me baterit, në qëfës është i fëmi i vogël, për shumë dhe janë ca lodrat vogla, celular, për kalamaj, ato kanë ca baterit vogla, më mirë hiqin i fare, sa të rinat ty të rezikon i fëmi. Se nuk ju shkon mëndja, ideja se për lëfë fëmi e së përdo lodrën e moshës, por... Dhe janë lodrat, dhe për shumë po thamë, po flasim të lodrat që kanë bateri, janë lodrat që përgjësisht nuk thonë që janë bitre vjeqë, sepse ajnë nuk ka pjesë të vogël, po ndërko baterit janë të futura brënda. Pra e keqa mund të ndodhë, edhe pse nuk e para shikon. Mund të ndodhë. Të këtë rriturit, trupat që ngelin janë kryesisht ushqimore. Të më thënë shmishi, kocka, dhe kocka është më rezikshmja. Është rezikshmja. Sigurisht. Se duke të kështu, dhe më thënë ushqim, do të kalojnë dhe njerë, kalojnë situatet e tila, por përmbet në për shumull, familjarë i pacientit nuk të kupton kur ti e fletë, kur ti i thua që është rezishme. Kur ti e nëzirë kocë nga epë në dorë dhe thua prejka, jo është dy anë që janë si thika, që janë më të preta si thika. Që janë shumë të rezishme. Sëse kocëka mund të pritet me sopatë dhe ka cepa, kocëka pa i dhaqet. E qartë. Janë të rezishme. Këto të rriturit... Janë të mpreta. Janë të mpreta. Janë të mpreta, janë shpuse. Dhe pasaj janë protezat. Jo, protezat duke ngrënë, i këm poshë pëse, dhe aji s'ka qatë bëjë e gëllëtit. Protezat vogla, pësoj. Ndoshta dhe gjithë dhëmbët. Ka ndodhur dhe kështë. Po, kam fotografi bile. Shumë e çuditshme. Ja, pra, dhe më dhe mund të ndodhë në ato që asë në mëndje nuk ju kanë shkuar. Protezat të përfundojnë në organizmë. Dhe proteza është rezishme, ato të voglet janë ndoshta dhe më të rezishme, sepse kanë ca tela që të cjatë më të gërvishin. Pra, nda gjithmonë u sugjeroj pacientve që të kenë tjenë sa më bashkohor përsa u përket, sepse ka proteza më të reja, dhe më thënë, proteza tjetë fikse, tjetë mos i lëviz në përgoj, këtë kujdes kur të haj, sepse ka pacient që i mbajnë për 20 vjetë, për shumë, 20 vjetë dhe mish i bije dhe nuk rrimë proteza në vënd. Në rrasë ngelli trup të i uhaj në zofak, me njerë personi janë djenë që i kanë, dhe më djenë i ngushtim në krarëror. Fillon frimarje? Ka e që probleme me frimarje në qofë se trup i uhaj është pas laringut. Pra, nuk është në rrugët e frimarjes, po shtyp rrugët e frimarjes. Dhe këshu personi ka e që ndjenje dhe blokimit frimarjes. Sigur që ka panik, që këdhimbje, dhe më panik se mgellit... Dhe më thënë, e kupton qartësishit, diçka nuk përshkon. Dhe më thënë, 99% e pacientve e kupton thonë ku janë. Dhe më thënë, ka pas rase kur kemi heqër pa anestezi, për shumë të që sa e heqë, ato farë nderit. Pra një letësi me njërshëm. Thot me njërë, dhe më thënë, ndjenë me njërë. Thot lumë shindurët, e kupton. Sigur që e ndjenë. Nuk duhet panikose, nuk ndodhin gjërat aq shpejt, duhet i lënë, do të paraqitet në spital. Pra, në të tilla raste duhet kuptojmë që nuk i gjendet zgjidhja në mënyrë individuale. Është mirë që të shkojmë tek paraqitet në spital, po, por të qenë në vëzhgim. Po, pra. Sepse trupi juaj mund të zbresë vetë. Do me thonë neve, kirurgjia endoskopike për trupat e uaj është 100 vjeçare. Më pak se 100 vjeçare. Pra më përpara, trupat e uaj ka pas mënyra tjera popullore që zbrisin, s'po i them se s'dua të... Të kryosh iderat nga buar se fillojnë funksionojnë këshu, pasaj. Por, shumica trupave tuaj zbrisin vetë. Pa. Tonë, do me thëmë... Kjo është rast pozitiva, po jo? Që se kej shuk mishi, do të zbres vetë. Sëpse aji do të atres, sa do të atres organizmit, sa najse postomagre, do të zbres poshë, mund duhen 2-3 ditë. Por, sigurisht që se do rish 2-3 ditë, duhet të rish spital. Jo të rish në shpi. A, jo vetë. Sigurisht që pacienti kur shikot, për 24 orë që nuk leviz kjo, e fusim salë dhe e heqim. E thërmojmë dhe heqet. Sëpse s'mu të alesh pacientin 2-3 ditë pa ngrënë, pa pirë.
domethënë futemi në anën tjetër, a ja vlen cilësia e jetës së këtij pacienti, derisa ne të presim që ai trupi i ujit të zbresë poshtë. Por sikur të ketë kock ose të ketë një gjë kështu ku shqimoj që mund ta dëmtojë ezofagun. Sepse asnjëherë nuk mund ta parashikoj se ai dëmshëm është trupi apo jo. Pra lihet pritet një farë kohë, a do zbres apo nuk do zbres, pastaj futen thallë dhe hiqet. Ka boll raste që zbresin, domethënë vinë të panikosur gëlltita padashë thon kastravecin. Domethënë një domethënë siç pante sallat, edhe me kakulltitur. Do ta lësh sepse ajo do shkrij. Ose te ushqimet pra risku është pak më i vogël apo te ushqimet risku është më i vogël. Trupi asimilon sigurisht, te ushqimet është risku është më i vogël. Në vetëm raste kur ka kock. Ajo është risku shumë i lartë. Kur ka gjëra shpuse, mpreta, perforative, atëherë është më i madh. Rreziku më i madh është tek fëmijët kur han këto gjëra të rrezikshme të bateria. Monedhat nuk kanë rrezikshmëri. Praktikisht monedhat zakon e mirë është lihet 24 orë për të prit dhe fëmijët. Të provohet me ushqime të buta, me banane, me Sepse mund të ulet apo mund të ulet. Bëjmë disa injeksione me medikamente, të cilat relaksojnë e bën që mos shtrëngohet shumë ezofagu dhe pas e mund të hajnë një ushqim ta provoj në spital gjithmonë. Pa. Në spital. Po që fëmia shumë i vogël dhe është bllokim shumë i madh, e fus me njërë sallë sepse kjo ka dhe hipersalivacion, pra trupi vet për ta shtyrë poshtë prodhon shumë bështym dhe fëmia nuk e duron dot. Mund të mbytet ka kohë. Dhe probleme të tjera. Dhe në këto raste futet para situatë që e vendoset në spital. Prandaj duhet monitoruar nga profesionistë. Pra me gjithë ato gjëra që tashun kur hyn dhe kur syn, si hyn, si syn, sa do presim, s'do presim, to vendoset në spital. Prandaj nuk është mirë që të presësh në shtëpi për këto. Që të ndodhë sepse mund të ikin orët edhe më tej. Po, po. Mund të jetë edhe një procedurë e vonuar në rastin kur vjen pastaj. Po, pastaj mund ke pas raste kanë pas 3-4 ditësh. Po shumë kishim rast nga para ca kosh nga një vend i jugut, ishe me kockë, e ngulur në të dy anët, edhe pas 3 ditësh. E ngulur, dhe ishte ngulur ashtu. E ngulur, po, kishe mendu... Po nuk të jep dhimbje të më dha, ashtë pa duhe shme? Jep dhimbje, jep dhe temperaturën atë kohë, fatë mirësisht këj person në shpëtoj, do me thëtë nuk, me gjithë ishe ngull kocka, arritë me thyë, u thyë kocka, që për ta nëzirë pa bërdëmtime. Dhe personi shpëtoj, do me thëtë shpëtoj pa asilë problemi. Ti përmendë faktin që të tila heqet, të këtyre trupave ndodhen dhe pa anestezi? Jo, shumë rrallë, shumë rrallë, shumë rrallë, shumë rrallë. Nuk e duron dot, domethënë, pa anestezi. Është pamundur, domethënë. Po. Ka ca njerëz që për shkakun mund të mos duan narkozën dhe thonë unë do ta duroj, pihet mirë personi, vihet si gjysë në gjumë, është i zgjuar praktikisht. Dhe ajo. Ka në gjendje të lirë nuk veprohet në asnjë nga këto raste sepse në gjendje të lirë nëse një person më ka ndodhur me një aziatik. Ska rëndësi në cilë ambasadë ishte, po ai nejti më mirë se sa me narkozë. Në gjëndit e lirë? Po. Shumë të qëditëshme. Do më dhe ata kanë atë... Se vetëm paniku që të ka kapluar, imaginën më pas për njësën tjetër. Po ata kanë atë kulturën e në shtrimit e kanë dhe ai, e dinte që dhe bënte, e bëri shumë më mirë sa që dhe bënte, se që dhe bënte edhe unë. E bëri shumë më mirë. Pra keni rastet të qëditëshme, të gjitha dimensioneve. Është e vërtetë. Megjithatë, më të prekurit ne e tham, janë fëmijët, të cilët kanë rrisur ngresor për dhe moshat e treta. Dhe moshat e treta. Apo jo. Po, sidomos protezat, ushqimet, sidomos për festa, u them gjithmonë kujdes kur janë festat, Bajrami, Viti i Ri, Pashkët, sepse atëre hanë edhe çik më shumë se ç'duhet, nuk e kontrollojnë dot mirë se ç'a han, nuk i përtypin gjërat mirë sepse u kanë ardhur niprit mbesat me muhabete, u ikën mendja te nuk e kanë mendjen pra të dedikuar tek ushqimi. U them këtë gjë sepse heqja kirurgjikale, pra megjithëse është endoskopi, ka rrezikshmëritë veta. Sepse ne futemi me tuba metalik, pra tubi është metalik, nuk është fleksibël, është rigid, është i fortë në një mish të butë siç është ezofagu. Ezofagu është shumë i butë. Që është delikat. Kur ja them pacientëve është si mukoza e esofagut si mukoza gojës brënda, që është shumë delikat. Pra nda ju a them, nga anë tjetër, përse i përket trupave tuaj në rrugët e frymarjes, sidomos të fëmijët, se 99% janë të fëmijët. Të fëmijët, pjesa më e madhe. Ajo është realisht shumë e rrezikshme. Imagjino dhe tek fëmijët, që është... Po, dhe tek fëmijët. I gjithë. Është shumë e rrezikshme. Pra nda gjë parë që duhet bërë, s'duhen lënë gjëra lodra që janë mbi moshën e fëmijës. Pra në qëfë se lodra thotë mbi 3 vjeç, mos e le fëmijës që është 2 vjeç. Ka dhe lodra 8 vjeç. Do me thonë, ka menduar pse ka lodra për mbi 8 vjeç. Sepse fëmija mund duke formuar diçka,
edhe fëmija që është 7 vjeç. Në vërtet. Mund ta fusi gjën gojë se s'ka ku ta lë për momentin, edhe mund t'i kaloj. Edhe mund të kaloj. Dhe pineskat në fëmijë 12-13 vjeç. Pineska që ngulen në që për të mbajtur letrat. Po, që mund ta vendos. Dhe ato i vend gojë dhe pa edhe janë shumë të dashur gjithashtu. Po, po, po. Trupi i ujit në rrugët frymarrjes është shumë dramatik realisht. Shumë dramatik. Në gjendje të lirë kuptohet Klevis në momentin mund mos sa kuptosh fare. Pa. Mund mos sa kuptosh fare. Nuk e kupton, ka mbetur në fyt, ka zbritur më poshtë, nuk arritën. Normalisht vajt një si të ndryshme. Nëse trupi juaj fiksohet, për shembull bie në mushkëri dhe fiksohet uncep, nuk e kupton. Në një nga tre bronket, sa kupton? Nëse dëgjon mjeku, mund ta dëgjoj që një pjesë e bronkut nuk merr frymë, sepse është bllokuar gjitha. Por fëmia mos këtë askoll, sepse trupi juaj është fryrë brenda. Edhe ka ngelur aty dhe nuk lëviz që ta irritoj e kuptoj. Mushkrin që t'jap koll. Pa ky është ato janë ato raste që futen për shumë pas 2 muajsh. Pas 3 muajsh, ka më që para një 2-3 javësh te fëmi far lule dielli pas 3 muajsh. Pra dëmin e kanë dhe afat gjatë. E kanë jo vetëm afat shkurtër. Po, sigurisht, sepse nuk e kupton. Prandaj duhet, un them gjithmonë prindërve, që fëmia të mbahet në shikim, sidomos fëmia në 3 vjeç. Duhet këtë gjithmonë një person që ta shikoj me sy. Në çdo lëvizje. Në çdo moment. Në çdo moment. Sepse çfarë mori në tokë, sepse mund bie diçka në tokë e prindit. Është natyrshme, një moment. Po, mund bie. Në gjithçka. E poshtë divanit, poshtë tavolinës, edhe një kikirik dhe fëmia kuriozitetin e ka, nuk e sjeruan në atë moment, e fut gojë. Po të paktën ta shikosh se çfarë po bën. Që kur vite neve, që e para ta sjell sa më shpejt, ta kuptojnë atë moment çfarë ndodhi, mos e kuptoj për shumë pas 2 javësh çfarë, pse është smur fëmia, pse ka bërë ftofje. Ta sjell moment dhe të jap informacionet e duhur prindit. Trupat e ujit janë të rrezikshëm sepse për shembull fasulja bymehet, trupat farat ujore bymehen. Bathët dhe këto janë farë që kohë të kalojnë, fitin ujin. Për 6 orë, nëse ngel trake, ajo e bllokon komplet. Në varësi të trakese, po të fëmijë vogël për 3 orë. E bllokon më njëherë. Farat vajore lëshojnë për shkakun arra, lëshon vajin që ka dhe vaji është shumë irritues për për bronket, për mushkrin. E qartë. Bateritë gjithashtu, e tham se si është që shumë irrituese. Trupat shpues, ka sa duash, edhe gozhda kemi pas, edhe bilbila. Nuk e fryr bilbilit, atë të voglës, fëmia, që janë nxjerë lodrë si bën fish-fish, e nxjerë edhe i fryr me gojë e thithë brënda. Pra, trupi ka aftësi edhe këto përmasa që nuk janë fare të imta, po, prap të kalojnë, po, se kjo është e çuditshme, se ato të voglat, ne dim jaftë njërë që kalojnë organizm, letë, por dhe pak më të mëda. Organizmi ka i mekanizm brojtës, dhe kjo është laringu. Pra që shërben për zërin, shërben për të mbyllur gjatë ngrënjes, dhe në qofë se bje një trupi huaj në laring, a i mbyllat që mos bje në mushkri. Por ka dhe mekanizm mbrojtës si për mekanizmit mbrojtës. Sepse në qofë se kjo trupi huaj, me gjithë është që ki madhë, e mban të mbyllur laringun, dhe kalon 2 minuta, ndërko fëmija person nuk merë frym, atëre a i e hap laringun. Që letë bjerë trupi brënda, po të kalë dhe ajert, kalë dhe trupi. E kuptoj. Është mekanizëm brojtës i vetë organizmit. Organizmit po, që funksionon kështu. Që këshu a i mund të mbytet fëmija, nxijet, sepse u mbyll laringu, nxijesh me një pikuj, bje një pikuj në laring, dhe e bën spazëm që mos sy brënda. Bje trupi huaj, nxijet fëmija, kalon 1 minutë, 2 minuta, dhe fëmijët dhe prindit që i fusin gishtat në gojë e gërvishtin. Kusa do e të të pyesja, kjo moment i panikut, sepse e dim, ndonë në mënyrë të natyrshme, që nuk e menaxhon dhe njerë dhe të situatën dhe të duke se kur është fundi botë, se kur të mbytë fëmija për para duarve. Mund tjetë, po, mund tjetë. Duhet bëjmë do një veprim, po, apo s'duhet bëjmë do një veprim i cilë mund tjetë dhe i po, gabuar. Po, moment i parë është shumë rëndësishëm. Gishtat për nxjerë trupin e huaj, zakonisht shumë thellë ashtu. Pra nuk mund vi gisht, nuk arrin. Nuk del. Në qoftë se shikon me sy, atëherë mund ta futësh gishtin. Pra që se jap gojën dikujt, e shikon me sy, atëherë mund ta futësh gishtin dhe nxjerr nga mbrapa. Ky është moment që mund të futet gishti. Në qoftë se personi është i nxirr, pra është në apne, është pa marr frymë, atëherë shmandova Heimlich. Mandova Heimlich është mandover që çdo kush për themi që jep makinës në Shqipëri duhet ta di sepse mëson te kryqëkuq. Kupton? Pa. E mësojnë në për institucionet, do të mjeku institucionet, jam... Pra është ndima shpetë, po, procesi... Pra është meret personi
që është mbi 3-4 vjeç, po. Mbi 3-4 vjeç. E vë përpara, i vë grushtat këtu. Te pjesa e stomakut. Po. Dhe e shtyp fort. Dhe kështu i krijon një presion pozitiv që ta ekspulsoj, ta nxjerr trupin, ta nxjerr trupin. Dhe e provon disa herë. Pastaj ndërkohë duhet të bërë veprim për shkon në spital kur është situata ekstreme, se s'ke është 5 minuta kohë. Pikërisht, po ndonjëherë thua po jap një zgjidhje të shpejtë sa të shkojnë deri në spital. E atë e bën moment. Ky është pretendimi. Nëse është fëmijë më i vogël, pra 9-4 vjeç, vjet në krah këtu. Pa. Pra këmbët këtu dhe koka këtu. Dhe goditet fëmia kështu. Tek pjesa kur rrisin nga mbrapa. Por të arritë ndjenjën e efekt, pra e shtyp në barkë, si më thon fëmin. Për ta nxjerr. Që funksionon, funksionon. Me kokë poshtë, me këmbë sipër, se kemi dëgjuar të hasë të kësaj natyre. Mund ta bësh edhe atë. Mund të jetë jo me shumë kokë, jo me shumë kokë poshtë, se varet se si lëviz gjua. Shumë këto forma që të bën kështu. Edhe me kokë poshtë mund të biesh, mund ta Do më thënë njeri në atë moment qa s'bën, por futja gishtave në gojë është, po shumë na vinë prinder me duart qara, sepse fëmija pas e do mbrohet vetë dhe kafshon duart. Vinë fëmi që me gjithë se trupi uaj hiqet, dëmet e gishtave e gërvishtjeve të thonjve të mamas, për shumull, janë më të mdhaj që mund zjasin 3-4 ditë shërimi, sepse e jenë të gjakoset edhe, shu që në qofë se nuk e shef trupin e uaj, nuk duhet... Nuk është mirë të dëntuar. E heqë, pra hapet goja me një, a hapë gojën vetë, fëmisa dhe ta tentosh, ta shofësh. Se është edhe vështirë të veprosht e fëmija. Sepse gjamë më e rezikshme që është që kur fusin nga njërë gishtat, e shtyn trupin e uaj brënda më keqë. Më keqë. Pra ka efektin ansor në të rrasë. Ka efekt kundërt. Efektin, edhe në që se kalion pak ajer anash, ata blokojnë të gjithë si tapate. Dhe është sigurisht shumë e rezikshme. Në këto raste, Mja parë që dhe spital, bëhen grafit, dhe me thënë që se trupi është metalik, del në grafi, në që se ka blokuar që të thashmë të ke blokuar një mushkri dhe kjo del në grafi, sepse del një zonë që nuk merë ajer, në që se e shef në skopi dhe merë frym njëra një mushkri lëviz në dyrshën nga tjetra, këta e në pjesë të mjekësis. Por që ju bëndi, pra një egzaminim të me një egzaminim, pytja shkryesoria, pra unëzi, sunëzi, kishte kolë për para fëmija, apo nuk kishte kolë për para Sa ka ngeli pa frym, a ka ngelur pa frym nga i moment që ndodhi, dhe tani ka ngelur e tjera pa frym, ka bërë tjera momente që smert e frym. Se kuptoni procesin se si ka evoluar. Si është rënduar fëmija gjatë kohës që ti ke qenë rrugës për këtu, ka qenë njësoj, apo ka ardhur duke përkejsuar, duke marë frym me më vështisës. Janë trupa që blokojnë, ose mushkria reagonë në mënyrë të tjithë që blokohet. A ka fëmija smundet tjera? Sepse fëmija mund këti smundit tjetër, një azëm që gjyshi nuk e di, dhe blokojt për atë arsye. A ka qënë fëmija për shumë me smundit tjera akutet të vjela, tjera, tjera, cilët kanë rënduar mushkrin pa pas trup të huj. Kjo është në rastin kur ti nuk e ke parë me sytetua që fëmija ka marrë një trup të huaj, por thjesht ka probleme. Po, ka probleme, fëmija vje... Vështë ka dhe rastë ku prindrit s'kanë informacion që fëmija ka përfitur. Vetëm kur delë trupi huaj surpris. Po, shumica raseve nuk ka informacion. Dhe e keqja është që, jo edhe më që s'ka informacion, po që merë informacion nga 2-3 burime që janë të kundër ta me njëra tjetërën. Pra, pyt babajnë, thot diçka tjetër, pyt mamanë, thot diçka tjetër, pyt gjyshri, thot diçka tjetër. Që janë të kundër ta me njëra tjetërën dhe që ti ngelesh që si do besoj dhe si do veproj. Këtu. Sepse si do veproj është akoma më rrezikshme në mushkërisa që është ezofag, sepse praktikisht punojmë disa veta me një tubë. Pra është... Shumë delikatë, si proces. Anestezisti, po, anestezisti punon, jep në tjetin tubë që unë punoj, me veglja jep narkozën. Një farë traumatizimi është, sepse kur futesh në laringë e vretë, sepse aji është lëviz brënda në mushkri, dhe neve mundohemi që në rastet, kur s'ka trup të huaj, ta evitojmë... Këtë ndërhyrje. Këtë ndërhyrje. Është ndërhyrje kirurgjikale kategorisë para. Pra, fatmirësisht ne s'kemi pasasi problem. Por gjithsesi risku në merrni me vete që nga momenti që nisni të ndërhyrni. Dhe familjarët nga njerë vinë, doktor, fute shife. Dhe familjarët nuk e di që kjo është ndërhyrje shumë e rëzikshme. Po ta shikoj, po të më dhe nuk mund ta shikoj, po ta shikoj, po të futet nuk të thot mos e fut fëmijën. Pra ndaj duhet, pra ne thëmë, duhet t'jap informacion sa më të kujdesën familjari.
ne pasaj në tonat i bëjmë gjithmonë. Pra, e dëgjojmë fëmijën, e shohim katër patuj që dallon një vetë dorën dhe dallon. Sigurisht që ato nuk dyshohet fare. Nuk e futën sa më ka rastet më njerëzshme që identifikohen. Ka raste që për shembull, po themi, flem gjumë natën në spital, zbret nga ambulanca fëmia me trup tuaj dallon. Do të ka mënyrën e frymarrjes të tillë që është që e identifikon, është mësuar veshje pra. Për ta kuptuar. Mund të dëgjosh një është diçka që lëviz brenda. E dallon më njëherë, domethënë distancë natën, e dallon që ka trup tuaj më njëherë ti nisesh më vrap për të mbaruar punë. Por shumë e rëndësishme është bashkëpunimi i prindërve me mjekun dhe kujdesi i prindërve për fëmijët. Shumë. Sepse shpeshherë janë momente neglizhence, pra apo jo. Sigurisht dëshira askush nga prindrit nuk do të riskonte fëmijën e tij, por ndoshta një mungesë vëmendje për një sekond mund të jetë fatal dhe me një risk kaq të madh, domethënë. Po. Pra ajo që kemi neve në dorë për ta bërë, le ta bëjmë. Pastaj se fëmia është jashtë një fëmijë 2 vjeç dhe gjen një gur të vogël dhe fut të gojë, s'ka çfarë të bësh, sepse po. Nuk do të sigurisht që ai do ta po. Por çfarë është në dorën tonë, domethënë kur jemi në shtëpi, gjërat e vogla, kikirikët, arrat, kuqerasim, domethënë kur e kemi zakon, mos ket akses, pra mos i marr fëmia vogël. Është shumë e rëndësishme. Fëmijët e vegjël, por edhe ju të rriturit, edhe moshat e treta, keni kujdes me protezat që s'ju ka shkuar mendja, mund të kthehen në rrezikun kryesor apo jo. Sigurisht, sigurisht. Edhe ushqimet pra në masat më dha, sepse me kalimin e viteve dihet që ato sepse besoj janë më të pakta rastet në moshën 30. Po, janë shumë pak. 40, domethënë të rastet që janë 30 vjeç kanë probleme të lindura që janë, që nuk lidhen me këtë. Po, nuk lidhen me atë, nuk lidhen me atë, s'kan lidhje. Dhe kohët e fundit ke parë shumë raste të kësaj natyre, domethënë të trupave të huaj. Po, ka gjithmonë, është diçka që është diçka që ka qenë, është dhe do jetë gjithmonë, gjithmonë. Të them të drejtën këtë verë ka pas një ullje të numrit dhe në krahasim me verën tjetër. Dhe ne jemi munduar shumë që të shtojmë diagnostikë, do të mundohemi sa më shumë që kursejmë veten, do të mos kursejmë veten ton që të shmang një rast edhe pra më miri në spital edhe 6 orë edhe shoh se çfarë bën fëmia se sa. Kështu që është mirë në një farë mënyrë edhe të merrni këtë informacion. Sigurisht ne kemi shpërndar në këto minuta të para, më aq sa kemi mundur sepse rastet janë specifike, janë të gjitha llojeve dhe është e vështirë edhe të përcaktosh, por të paktën ja u kemi sjellë në vëmendje kujdesin që duhet keni në këtë aspekt dhe dëmin që mund krijohet realisht nga trupat e huaj. Atëherë kur ne nuk e mendojmë. Mirë Klevis, faleminderit shumë. Edhe punë të mbar, kemi prekur një temë ndryshe nga ato të zakonshme dhe nga problemet që lidhen kryesisht me sezonet, por ky është problem i të gjitha sezoneve. Nuk ka kohë, ndaj është mirë që të jemi të mirë informuar. Shkojmë në publicitet.